O, mos u bafsh ihtjaxh me të nimu dikush. Lutni Zotin se jeni tri. Me 10 fëmijë unë e kom rritë jetima. 40 vjet je. Unë jam sunu për këto fëmijë. Do me thonë 6 pas kam vdek. Po. Mas 17 vjetë martesë. Po. Zoti qa djalë, po mirë, më vëlla sa ti. Po ma morë Zoti, jape. Po. Do të këtu s'po të qenë kërkosh. Përshëndetje e dashur shikues të Zarfi Mërgimtarit. Jemi në qytetin e Vitisë, saktësisht në fshatin Vërban. Kemi ardhur me e vizitu një familje katër anëtarëshe. Po shkojmë pja trokasim derën, po shohim qysh e kanë gjendjen, po i ndihmojmë dhe po shpresojmë që pas publikimit të videos me i dalë në ndihmë e mos me i harru. Hajde. Zarfi i Mërgimtarit, një zarf dashurie për ata që na rritën me dashuri. Ndihmo, dhuro, ndërto me zemër. Qysh je? Qysh je mirë? A je mirë? A je gjallë? Shka je qysh? Që po ban? Qysh po kalon? Po shkoj me dhe vajza, që ashtu edhe vetë plak. Kena dalë me të vizitu pak. Ani, faleminderit. Qysh e ki emnin? Mukadeze Ukshini. Mukadeze Ukshini. Që jam e martune, di këto. Sa vjet i ki? Vallaj, më duket 83. 83. Mashallah, qysh je me shëndet? Dhe 100 smuja i kam, po, kom, kanë ra raste t'dekës, e smija, që po më desin smija. Kush të ka vdek? Po më kanë vdek katër qika e burri, 40 vjet, gjali, qashtu i ri. Aha. I na blloku, kumica edhe këtu i ka rrëvë një farë smuje kanë për të gjallë. Me kanë një të në tasht? Me kanë një këto? Vjen me qikat e mija. Me sa qika? Tri qikat janë. Tri qika. A trijat janë smuta? E trijat. Çka kanë? Ko, ku e di unë çka. Çfarë moshe kanë qikat? S'muj me ditë vetën edhe emrin e vetë, s'muj me ditë e di. Çfarë moshe kanë ato? Po e madhja gati 60, gati për 60 në këftë. E një 57, 57, shesht e s'po ban. Po. Si po jes për Zot, po do të me rujt be djalë, jem lodhë. Po. A te po kujdesesh për tua? Po vallahi, edhe qëtaj s'po muj. Atë që ti kom përcjell mirë, i kom këshirë, po qëtaj këtu. S'po muj, s'po kena, në drama është tek, mi që të doktori. Që ke shpi pa li u më dhe ma kanë maru halki. Kush ta ka maru? Valla, kush ka mujtë? Kush ka mujtë? Po vallahi, që të që të që që më ka maru që të dallap, që të ishte ema që të. Aha. E burri kur të ka vdek? Valla, më ti. Dhe fëmi kom pas, kom ka dek burri. Aha. Që ata i kom rujtën, që shkë që 10 fëmi. 10 fëmi. Që shkë mujtë i kom rujtën. Do me thonë 6 pas kam vdek. Po. Valla, që shkë mujtë. O, bre, frike kom. E që sa është shpia pas 10 shpije? Do me thonë, veç burri ka 10 shpije, dikush tjetër ju? Jo, ne jam kanë veç me fëmi. Ti veç me fëmi. Jo, jam da, për vjerrive kesh da. Për burri. Djem s'ke pas, do me thonë. Ja, nja. Një ane? Mas 17 vjetë e qatë gjallë. Mas 17 vjetë e martesë. Po. Zoti qatë gjallë, po mirë, më vëlla sa ti. Po ma morë Zoti apet. A, Zoti më shiroftë. E ma morë edhe këmë pas gjallë me mirë, sere. A po mundesh me dalë? Qa ki këto? U bre, jam vra dhe pe vraj. A ke preja, qka? E kom kep te doktor. E qysh e ke vra? Po për zuna gjarë ka njerë edhe unë i kom bo dhe vjetë, po mirë pak si nante. E kom dhe mas shumë të më dhimë që ki gishti këtë se pe diktoj. Këshërë ki kështu banë, blëp, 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 kë zbanë kështu, ki kështu dhe po më dhe. Mas shumë të më dhimë që ki që që shaj. A po mundesh me kujdes për qika, ju? Në këtë Unë, moshë? sa të kam mundësi, shpirta për të po, dhe, s'po kam pare, edhe pare, mos me pas e mash keq, ma shumë gjegje madhe. Po si të kish pare qeli udhë, a pe kupton, a pe kupton. Po, normal. Po. Qelë, drama, 30 euro bo me shku në Gjilan, pa e bo kontrollu të qikës se kam qarë në balanta ajo, specialistja, kejtë. Për pas pensionit që e merr, a merr diçka për qika, në farë sociale Po, diçka? Jo, social s'marr mi, po unë i marr 150, thyn. Po pensionin e pleqnisë, po. Po, Ti diçka tjetër s'merr. Që të, jo, të dërësën pak, qika të që të java apin dhe. Dhe bukën ma paguj. Po. Ma falë, dikush mi falë dhe dunë, dikush ma falë bukën. A ma shpijës po ta linë kërkosh, dhe të këtëri s'po të qenë kërkosh, sofata s'po të... 40 euro, besoni pa Për ushqim qysh pja bane, ja? Po keni me hongër me pija, Po, ti, a përgatita, qika ta din me përgatita, janë kështu të vetëdijshme, jo. Jo dhe ka një herë. Turratura kjo nervoza, kjo kësmunja e kresa turratura. Po. Edhe një heq, ti bëhet. Kallzam ti mu hallin ma të madh, për çka e keni? Qa më një muna? Ma hallin Qena madhe kena, më na një mu për sofata. Për barna, po. Se ti dhe të doktori halki, në makina i qojnë se si të njefshëm e kena atë makinë, të doktori na i qojnë e pak. Në Viti ja këto? Ja, në Viti. Në Viti. Me qa po shkoni me taksi, po do të më shku? Po do të më shku me taksi, po më lypsa kur, farsë po të qënas, Stalini që ka është bëgjarë shfa shka mm. shë shfa mjerë. Dhe më ti bashkë me qikat të katërtat përdërni barna? Po, unë po se e kam sheqerin, dhe e kam ynyrën n'gjak, po. dhe i kam dy anë të nazat, mm edhe ku kam, qështu be më ka dalë, më rënë, qështu. Më së më si pa që alë gjandrat, po, a mi kështu qikat, a mi kështu veç me nën mjek. Zotit ti mufte, e kajti e kështu me... Përzun, përzun, më konë, aha. Me qikni, e kajti. E, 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 me kam vegasë nga atë. A këto? Në, katuni apo të nimujnë e i sanë? Edhe për Bajrama, e di më shumë Bajrami. Vitrat, a? Po, dikush, dikush me ka, po s'moj më të majtë. Po. Kush ka bo se vap, me ka, po dikush, dikush. Sera, është e jotja? Po. Ti e ke bo, a? Ja. A ke mjell ti? Unë, po. A pe mjell, po? Po, kanë ardhë ato domesa më kanë mjell. Aha. E, s'mujsh në aty dorës. A, zotit ti muftë. Po. Dora më dhëm këta na, e domesa e më mjell. Po, dhe më ka mjell rrisë para sad. Edhe pak kam e bli, po edhe pak, hajtë ja baqë. A, në zotit ti muftë. A, mund që ta me qelë, Luke? Muj, muj. Zoti ju shpërbleftë. Amin. E ato sa qikës dënë me ardhë heq. Që, që të janë 300 euro, janë prej mërgimtarëve, Luke? Sa i mbledhin a xhepi që na. Aha. Po dhe. I kanë qu ata. Ta na ju mi keni për mu. Edhe me hongër me pitë këna ble. E inshallah kanë me të nimu njerëz ma shumë. A thu. Me emër Zotit. A po, dhe gjorë që... Veç ti kallzëm, ti veç shtëpi u mërdhin. Do më thonë shtëpinë po don me ta ly. Po, unë unë plak s'pe di Me dru nxeni apo? A? Me dru nxeni. Po, po, dru më kanë falë, një njeri ka të një të gjë, një ka të, Do një ka falë dhe. A pe ki zor me dru, me dalë, me marrë, me, me dheze, me, masi qikat veç... Qika s'munë dhe po, dhe po kanë mund vëlla dhe i kanë prej. Se di be mas, mas vjetëve i gjetë, kjo s'munë se e kishin pasë lukën. Mm -hmm. Lukën e kishin pasë, që të i gajti baba i vetë, tana mi rrugë s'munë. Prej rrymës, a jeni të lirum diçka? Jo, a heq, që këto vjen që ta e të në konë belan. O ti birë, a ti, a ti, a dhe, ja baftë Allahi lule dritë, dhe pa që udhën e marë, e të mirë gjithë më letë që mi keni pronë. Amin. A ban me të qafë njerë se nomën tem? Faleminderit shumë. Faleminderit. E pa të shëndet. Faleminderit. A po e në mena pak kallzoj qysh e ki gjendjen në shpi, edhe kallzoj qa të vynë ketë, çka të vynë kallzoj, na këna me të kry inshallah. A djalë, që djalë jam? Kjo së që të rëzët. Rëzët ta do të me rujtë. Hajtë, ku gjatë dhe se në gjitha që. Dhe pa, dhe po bimë që të hajtë. A bo pa lyë, ti më po ban shpëriti. Që më që shna ka bo shpëriti. Thirë. Që është të djalë jeme? Unë jam e meqme dhe jam e zuja, të ka dhe drejt. Po së mesin afaka. Qa dhe syni ma mërë zuti. Ta kisha po që atonë. Buke kryp. E veget. Po më shkoj, që ta e e ratë, po do të me ka, po do të me majtë në veture, me la, me shpërla, me vish. E, po ka punë, zemër. Që, plot. Që, këto i kam plot për të minjat, për shpirtin tem. Që, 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 për ujë, për... Që, që, Inshallah, s'kena më ju harru. Inshallah, be të kërke zemër mirë, inshallah, në mëna e Allah, i kejtë, së dhe ato kanë, Amin, kanë qitë që shtu njës. Dhe i nam zëre, as më të në as shperet, e kë, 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 lona të kejtë, që të qika, me një mund i kam smutë. Krejt kena me avo, me emër të Zotit. I kaj ti? Jam i Skanderajt. Drenicë. Kë ke i fërë, dhe një thali. Ha, i fërë. Dashur njerëz mirë, Ata që dojnë me ndihmu Lukën është bashkë me tri vajzat e saj. Sa e pa qika e madhe? Sa vjet? 59. Për unë jam. Sa vjet? Për 60. Do të thonë nuk kanë zot shtëpie. Për Për pasoj janë edhe të sëmura, e përdorin ilaçe. Numri i telefonit është 045 311 829. Janë në fshatin Vërban, komuna e Vitisë. A ti ranisu me njerë senet që ki nevoj, të dina, që mos me harru. Dhe me thonë, qa po të nevoj? Ti bëne. Për pas barna, edhe pare normal që ki nevoj. Që të pare që linu dhe zemër. Për shpi, qa po të nevoj për shpi? Për shpi, me thube pak Ata që s'ki shparet, më duket. Pa shparet që si e po. Ne me li, a di bllokat e bardhë, më konë ma nxehtë. Të me lyp këtë gjallë. Po ki qef me ta izolu shpinë, domethënë. Po, po, në arë, se s'pe di se kur po des. Edhe këtë qika se di, të rija e, A ki qef me ta ngjit një klimë, që mos me përdor dru hiq? Më nxej me klimë tani. E vetë klimën e kam. A ki klimë, a e paske? Po, a pe, a pe dhezë? Jo, vëlla. Jo. Po shtane, e po dashke me fshinje, po kesh punë. Po dashke me fshinje, po dashke... Nuk do të shumë shpesh me, me fshi. Po që të s'moj. Ne. Dhe qika s'moj në herë. Më nani mu pak me pare. Inshallah kanë me, me të nimu njerëz, me emër t'Zotit. Kallzom oborrit, kush p'i rrin gati? Edhe oborrit mi, mi rrin një plak aty. A, të një plak. A ta ka bo qatë bahçe ty, a? Ja, dhe qatë bahçe më kanë ba të mesa. A mesat një me e përmene ma herët, po. Po, sa harrova. Të mesa më kanë ba. Mhm. Pa ne, këgja që bahçe, një 20 rraj i kom një speca, 20 patigjana, për veti bë. Aha. Së vi nga shumë 4 vjetë. Ata fëmija tjerë që të kam vdek, një djalë më kallzove, mas 17 vjetet. Mas 17 vjetë martes, i kom ba djalin, Rameti pas shpi dita e gjymë, që ma ka falë Zoti. Më duket edhe mizat e bletës janë këtu, se s'kam e kësh për falë kështu pa që. E, ata fëmija tjerë, a janë konë qika a djem? Ata pesë tjerët. Ja qika. Qika janë konë këta. Ja qika, ja qika. Mm. Dhe me thonë, prej 10 fëmijëve veç një djalë. Një djalë e kom pas. Edhe burri 40 vjet ka dek i ri. Po e kish pas martu baba i vetë. Jo, në 16 vjet janë bë nuse. Po. Se, se këtu nesë ta kanë vetë. 40 vjet ka vdek burri. Po, po vallahi I ka pas. Kur ka vdek? 40 burri e kur ka vdek, 10 fëmijë ka lënë. Dhe me Me 10 fëmijë unë e kom rritë 40 vjet je. Unë jam sunu për këto fëmijë. Mm. Edhe me vetë këtë katuni, të qika janë për men, për smiri, nuk e di dhe këtë shumë bëllure më kanë kalu këtë. Inshallah na s'kena me të harru. Ku me ditë te ka ke burri Drenicës, ku me ditë. Drenicës, ku të japin fjalën e mojnë. Po dhe ma, ma si. Të mirë janë kejtë se qërin. Kejtë që ato që i lype, inshallah, këna me t'i kry, me emër t'Zotit. Me më një mu që shpi ma ly, Po, me keni izolu. mos jepe, marrin haki, ma kanë marru haki, da lapt haki. Po, edhe Edhe kanë... jo ma lyni, edhe ato, që janë gurbet veran, edhe ato dhe pëndhimën. Kanë me të çu edhe ata për borba, për sene, me emër Po, t'Zotit. hesini. Ja. Me desht me më një mu, mos me desht faleminderit, apet do të me thonë. A na ba hallall që të kena mënu? Jo, jo, hallall, jo këtë, jo ban me hallall që keni ardhë, jeni Hallall mënu, me jeni që harxhu. Jo, se më harxhu. Edhe thash qikës, ka për se i dhesë që ato të prit me dakik. Mos ka shit. Po, se O ti gjallë, prapë maje kena me të lajmëru. tafin tem. Aha. O, mos u ban fshifti jashtë me të një mundi kush. Lut në Zotin Amin. se jeni tri. Lut në Zotin, sa i me desh një mën, me desh nuk një mën. Po, që është. Qështu. E Po, ti po ma e besën edhe një me. pasunia, edhe varfnia janë sprovë, dyjat. Fëmija janë malle i dare. Po. Po, të dhimbën e dhe që s'ki që e jam gjekë fart. Dhe Dashur keq- njerëz mirë, edhe një herë baj thirrje, mos me harru Lokën bashkë me tri vajzat e saj. Me S'ka ndihmu mund qika, numrin e qika. telefonit vetë se e dhash, po e jap edhe një herë. Edhe një vetë, veti. Numri 045 311 829. Të marrin Fshati Verban, komuna Viti. Viti. Mjekësia marrin tri javë në tri javë. Ja. Ë, janë ato. Po kushtojnë ato, po, normal. Po, se, se vinë. Atja bojna me dorë, kamerës edhe të kryna.